Qerasi Conquest, eksploruesja e Mesdheut, mbriti për herë të parë të martë në Durrës. Kjo kroqere solli në qytet 450 turist nga 22 shtete të botës. Turistët kryesisht amerikan, anglez, kanadez, mes të cilve dhe kilian e indian, vizituan gjatë ditës qytetin. Kryetarja e Bashkisë së Durrësit e Miriam Asako ishte sot në port në pritje të kësaj kroqere. Kemi marrë të gjitha masat për një sezon turistik të suksesshëm e tashmë mirpresim çdo ditë turist të shumë që vizitojnë qytetin, u shpre Sako. Është një lajm shumë i mirë për ne, por edhe prezenca e turistëve që tashmë mund të themi që sezoni ka filluar dhe pikërisht prezenca e kroqerave në portin e Durrësit dhe në qytetin tonë bën të mundur që ne të shohim plot turist në rrugët e qytetit. Kemi bërë një punë të jashtëzakonshme gjatë kësaj periudhe, pikërisht për të pritur dhe për të mirëpritur turistët. Sigurisht që do të kenë mundësi që në qytet të shijojnë paraditen, sepse nga informacioni që na dha kapiteni, ata do të largohen për të vazhduar rrugën e tyre në Mesdhe. Dhe besoj se patjetër do të kenë mundësi që të vizitojnë amfiteatrin e Durrësit, Torën Veneciane, pra ato monumente historike, kulturore që ne kemi, për cilët turistët shfaqin një interes të jashtëzakonshëm. Duke synuar turizëm të qëndrueshëm, Sako u shpreh se institucionet vendore dhe strukturat akomoduese po bëjnë punën për të siguruar një turizëm të shtrirë në kohë. Ne do të vazhdojmë punën tonë për gjatë gjithë sezonit, për në mbështetur të gjitha aktivitetet të cilat do të bëjnë dhe institucionet e tjera, por si që dini, tashme kemi hapur sezonin, nuk mund të flasim më për një sezon i cili fillon me datën 15 maj apo me datën 1 maj, pasi kemi pothuajse gjatë gjithë vitit turist në qytetin e Durrësit, kryesisht në sezonin dimëror gjatë fundjavave, por tashmë shohim që rrugët janë përditë plot me turistë dhe na mbetet që ne të bëjmë punën tonë për sa i takon përmirësimit të kushteve, pastrimit, për që ata të gjejnë një qytet mikpritës, por edhe sektori biznesit patjetër, i hotelerisë dhe restoracionit për të bërë punën e tyre për të mikpritur sa më mirë. Duke folur për strategjitë e turizmit, Sako u shpreh se qyteti ofron tashmë çdo ditë turizëm dhe kjo vjet re në qytet. Ne turizmi Durrësit e kemi thënë gjithmonë që është kryeqytet i qyteti, pra është qyteti më i madh që pret më shumë vizitorë në gjithë Shqipërinë. Pa tjetër që ne do të kërkojmë turizmin elitar, por kjo vjen me një punë afatgjatë, le të themi, me investime që bën institucionet publike, shoqëruar dhe me investimet e sektorit privat, të cilat për hir të vërtetës kanë qenë të një cilësie shumë mirë gjatë viteve të fundit. Turizmi i kroqerave është kthyer në një nga sektorët me kontribut të rëndësishëm në turizëm dhe ekonominë e Durrësit.